Të rinjtë e shoqatës Arkivi Digital Elbasan me rastin e lindjes së shkrimtarit të mirë njohur Elbasan Asetem Haxhi Ademi kanë gjitur në skend për publikun disa vepra të njohura të shkrimtarit. Këtë aktiviteti u bashkuan dhe studentët degës histori gjeografi të Universitetit Aleksandër Gjuvani. Etem Haxhi Ademi njihet ndryshe si baba i tragjedisë shqiptare. Ky aktivitet erdhi si një shemë mirënjohje ndaj luftës me penë që shkrimtari bëri gjatë viteve të komunizmit. Sot kemi vendosur që 8 marsin ta përkujtojmë ndryshe nga gjithë bashkëqytetarët tanë që janë fokusuar më shumë tek femra, duke qenë se është dita e femrës. Ne sot kemi vendosur të përkujtojmë një mashkull, pikërisht ditën e lindjes së Etem Haxhi Ademit. Njihet ndryshe si baba i tragjedisë kombëtare. Për shkak të veprimtarisë së tij artistike, është përndjekur edhe nga regjimi komunist dhe 18 vitet e jetës së tij ka kaluar i izoluar në burgjet e komunizmit. Ndaj ne kemi vendosur ta rikujtojmë në shenjë mirënjohje dhe respekti për gjithë ato që ka bërë për qytetin ton. I ka ngritur më lart emrin e Elbasanit dhe normalisht e pam të udhës që së bashku edhe me të rinjt e grupit ta përkujtojmë një formë ndryshe, duke marrë dhe duke shkëputur pjesë nga 5 nga veprat e Etem Haxhi Ademit. Është një formë për ta përkujtuar edhe për ta nderuar edhe pas vdekjes, duke qenë se nuk kemi pasur mundësi që ndoshta të ndryshojmë një pjesë të historisë së periudhës komunizmit. Sot kemi mundësi ta ndryshojmë. Me aq sa ne kemi mundësi, kemi vendosur ta përkujtojmë në këtë lloj forme, në ndenjë, në shenjë mirënjohje dhe respekt. Edhe studentët, të cilët ju bashkuan këtij aktiviteti, përcollën emocionet e tyre. Duke qenë se ne jemi student historisë, për ne është mjaft e nevojshme që të dimë tepër informacion rreth historisë lokale të qytetit tonë. Dhe sot me rastin e ditës së lindjes së Etem Haxhi Ademit, mendoj se është një aktivitet i cili zhvillohet nga ne për të përkujtuar dhe veprat e tij. Disa nga veprat më të njohura të autorit janë Ulisi, Akili, Tri Tragjedi, Leka, Piroja e të tjerë. Një pjesë e tyre u interpretuan nga të rinjtë në skenën e qendrës kulturore për të rinjtë.